Një 29 vjeçare, nën e tre fëmijëve, është masakruar nga bashkëshorti i saj. Ngjarja ka ndodhur pak pas mesnatës së djeshme në fshatin Driz të ish komunës Kozare në rrethin e Kuçovës. Gjithçka ka ndodhur në kohën që fëmijët kanë qenë në gjumë në dhomën tjetër. Fatmirësisht, ata nuk kanë ndier gjë. Pas krimit, Rushdiu ka njoftuar policinë, arsyet ende nuk dihen, familjarët konfirmojnë se ata jetonin në kushte të vështira ekonomike. Kjo si gje e papritur, kam pasi shporjet mirë, po si ndodhi për në rrje di. Kjo si gje e nikëm, po në mija varfëria është e jetë e i më i divëzojnë. Po po tishtë shiri momentit, fëmijët aty do shikonin do benin. A i muri pre kokë më rëndan dhomë. Të njështë shumë, të njështë të mirë, të respektuashëm. Da do që shkojnë nuk dinim zerin, po lori për të bukë aty. Absolutisht se zelozio, që ajo me zitë merda vetë, me zitë dirit, ujde, smurra gjuri, smur ka qenë me probleme. Po, bacana ku juaj, pinte alkohol? Mos ka qeni pirë? Jo, nuk pinte alkohol. Si shkonte që? Shumë mirë. Ka pas probleme gjeluzie? Jo. Edhe bëjmë çudi që kanë shkruar atje që probleme gjeluzie. Probleme nuk ishte fare me asme një. Asnjëri se di pse vatën në këtë pikë. Për motive gjeluzie? Jo, atë asë. Atë se ve dorën zjarë johën, po gjithë fshatit. Shtëpia e familjes Luzi është e vequar nga shtëpitë e fshatit, ajo ndodhet në një kodër të fshatit Driz. Çifti Luzi jetonte prej disa vitesh duke punuar në tokat e të tjerve. Gjatë sezonit të ullirit, të dy bashkëshortët vilnin ullinj në zonën e Drizës dhe të Kozares, dhe këto kanë qenë të vetme të ardhura që ata kishin për të mbajtur fëmijët e tyre.